Edhe tani të nderuar teleshikues, jam në shoqërinë e mjekut stomatolog Rasim Vrioni dhe sot do të flasim për heqjen e dhëmbit. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Atëherë, cilat janë shkaqet në fillim fare të heqjes së një dhëmbi? Përpara se të futem tek shkaqet e heqjes së një dhëmbi, unë dua të përkufizoj heqjen e dhëmbit si tragjedinë, po them unë, të punës së një dentisti. Derisa stomatologjia është arti në miniaturë, pra merrem me diçka të vogël, që është një dhëmb që është e gjithë 1 centimetër, ndoshta se 1 centimetër e 3 milimetra. Punojmë në një vend vogël si punë e gojës dhe ajo kryevepra jonë është prapë riparimi dhe rikonstruktimi i këtij dhëmbi. Momenti i heqjes mund të them se është i dhimbshëm si për pacientin, ashtu edhe për dentistin. Nëse do të futemi tek shkaqet. Shkaqet e heqjes së dhëmbit nisin paraprakisht me dhëmbët të cilët nuk janë trajtuar në kohë, kanë filluar të prishen, kanë filluar të japin dhimbje dhe nëse nuk janë mjekuar në kohën e duhur, dhe kjo prishje ka vazhduar deri në atë farfazë sa kemi shumë infeksion në rrënjët e këtij dhëmbi ose se të mballe, atëherë e vetmja zgjidhje ngelet heqja. Ky është shkaku madhor. E dyta mund të jetë një dhëmb ose të mballe e cila është mjekuar disa herë, është trajtuar disa herë, është bërë heqja e nervit, janë bërë mbushje masive dhe si përfundim ka avancuar prishja e tij dhe nuk mund të kryen më punime mbi të. Pra është riparuar, është punuar, por ka një dëmtim masiv, edhe në këtë rast prapë është e pashmangshme heqja e dhëmbit. E treta mund të jetë heqja për arsye të mjekimeve të caktuara ose mund të themi në rastet e vendosjes së telave, nevojitet heqja e dhëmbëve ose të mballëve të vogla, 4-ve ose 5-ve, dhe këto hiqen pa qenë të prishura, hiqen thjesht për të liruar vend për dhëmbët e tjerë në hark që të marrin atë formën e rregullt dhe për drejtim. Këtu kemi heqje pa qenë të prishur, pa qenë të dëmtuar, thjesht për arsye të lirimit të hapësirave në nofull. Me raste të caktuara mund të hiqen për arsye estetike, siç mund kemi dhëmbët e qenit që në gjuhën popullore ose kaninat, janë treshi, dalin në këtë zonë në gojë, janë 4 të tillë, në rastet kur dalin sipër në nofull, që quhen stërdhëmsha, me raste të caktuara megjithëse nuk janë të prishur dhe nuk janë të dëmtuar, mund të hiqen vetëm për arsye estetike, që prishim pamjen. Ose kemi raste kur heqim dhëmballët e fundit, pse se krijojmë pamje pak më të fryrë tek pjesa, pikërisht tek kjo pjesë e mollzave lart ose në pjesën e nofullës, pra për të dhënë një pamje më fine fytyrës. Kjo më tepër bëhet tek personat të cilët janë, mund të them tek modelet, tek personat të cilët janë shumë para kamerave, tek këta persona për arsye estetike prap mund bëhet heqja e dhëmbëve dhe dhëmballëve. Rast tjetër mund të jetë dhëmb të infektuar, të cilët megjithëse mund të trajtohen, kur kemi persona të cilët do kalojnë një operacion që mund të kenë probleme me zemrën, mund të kenë probleme me veshkat, në këto raste jemi të detyruar që të tregojmë më radikal dhe të bëjmë heqjen e tyre, mos të merremi me mjekimin, që mos të kemi vatra infeksioni në gojë. Gjithashtu edhe në rastet kur kemi pacientë të cilët kanë tumore, pra kanë tumore malinj, edhe kanë për të marrë ose operacion ose kanë pra do ndërmerret tek këta operacion ose do të bëhet trajtim me rreze, edhe këta pacientë jemi të detyruar të gjitha të dhëmbët të cilët janë të dyshimt. Megjithëse në raste normale tek një pacient normal, megjithëse mund të trajtoheshin, tek kjo kategori pacientësh jemi të detyruar prapë të jemi më radikal dhe të bëjmë heqjen e tyre. Këto mund të jenë pak a shumë ato shkaqet e heqjes së një dhëmbi. Tashmë me metodat e stomatologjisë, a mund të evitohet heqja e një dhëmbi? Është e vërtetë që stomatologjia ka përparuar shumë, është një shkencë ose degë shkencë e cila vazhdimisht përmirësohet nga dita në ditë. Evitimi mund të bëhet me disa mënyra. E para, nëse kemi një dhëmb i cili aksidentalisht thyet ose dëmtohet, dhe ky dhëmb më parë hiqej, tani mund bëhet rikonstruktimi i tij, kanë dalë më së fundi janë këto vidat fiber post, që janë vida me përbërje, emrin kanë vid, pas janë tepër me përbërje xham edhe fibër, të cilat mund të montohen brenda rrënjës që ka ngelur në gojë dhe më pas me anë të materialeve si mbushjet e bardhë ose me anë të këllëvëve, kemi mundësinë të ruajmë këto si rrënjë. Kemi prapë raste të tjera kur si pasojë e goditjeve, e traumave, e aksidenteve. Kemi raste që dhëmbët mund të thyen, mund të dëmtohen, janë rastet e goditjeve shumë të mëdha që dhëmbët edhe mund dalin nga goja. Një mënyrë që përdoret tani është kur dalin komplet nga foleja e cila i mban në nofull, kemi riimplantimin, pra e marrim atë dhëmbin, pastrohet dhe nëse kjo bëhet brenda një periudhe gjysmore deri në 1 orë, dhe gjithmonë nëse dhëmbi ruhet i patharë, pra mund të mbahet në qumësht, mund të mbahet në ambientin e gojës poshtë gjuhës, në bështym ose në ujë, në këto raste rivendoset dhe mund të shërbejë për shumë vite ky dhëmb. Ose kemi raste të tjera kur pëson prap prishje ose thyrje, thjesht duke bërë një ndërhyrje në kockën që rrethon dhëmbin dhe duke krijuar pak më tepër hapësirë, me anë të atyre materialeve që ne i quajmë materialet adezive, kemi mundësinë prap të mbajtjes së këtyre dhëmbëve në gojë. Pra kemi një
përparim mund të themun, meqenëse janë zhvilluar temase, qoftë mënyrat, qoftë edhe materialet e përdorura, të cilat na mundsojnë të mos shkojmë me njerë në atë zgjidhjen që është zgjidhja përfundimtare dhe radikale e heqjes, por ta shtym dhe disa vjet mbajtjen e një dhëmbi në gojë. Dhe ndalojmë tani tek fëmijët me dhëmbët e qumshit. Në fakt sa kujdes duhet të tregojmë për të mos t'i hequr sa më herët dhe për t'i mjakuar dhëmbët e qumshit. Fatkeqësisht është një prirje tek prindrit që në momentin që fëmia pa marrë parasysh moshën e tij ka një problem me dhëmbët e qumshit, janë të prirur për të shkuar tek dentisti, hiqja dhëmbin se i dhëmb ose hiqja dhëmbin se është nxirri, është bërë grop, është jo gjë e mirë. Për faktin se dhëmbët e qumshit fillojnë të dalin në gojë në moshën ose më saktë 6 muajsh, deri në 8 muajsh fillojnë të dalin dhëmbët e parë. Dhe vazhdojnë deri në moshën 3 vjeçare dalja e dhëmbëve të qumshit. Këta dhëmbë qumshit, të cilët janë në total dhëmbë edhe dhëmball 20 në gojën e fëmijës, kanë një jetë gjatësi deri nga mosha 11 apo 12 vjeçare. Në moshën 6 vjeçare fillojnë të dalin dhëmballët e përhershme në gojë gjashtat, dhe më pas gradualisht 7 vjeç, 8 vjeç, 9 vjeç, 11 vjeç dhe deri në 12 vjeç fillojnë dalin dhëmbët dhe dhëmballët e tjera. Në momentin që ne bëjmë heqjen e një dhëmbi qumshi, përpara se dhëmbi i cili gjendet poshtë tij të ketë filluar të zhvillohet dhe të dali, atëherë dalin shumë probleme, fillojnë dhëmbët të cilët janë në krah ta mbyllin këtë hapësirë, është gjithmonë një tendencë në gojë që në momentin që krijohet një hapësirë boshe, dhëmbët të cilët janë në krah fillojnë pjercohen drejt asaj hapësire dhe e mbyllin dhe bllokojnë hapësirën e daljes së dhëmbit nga poshtë. Ose dhëmbi i cili ndodhet në harkun e sipërm ose të poshtmin, pra në të kundërtën e këtij boshlleku fillon të zgjatet drejt boshlлекut. Pra krijojnë probleme të tjera të cilat japin pasojën më vonë, duke pasur dalje të stërdhëmshave, duke pasur probleme në rrjashtimin e dhëmbëve të përhershëm në gojë, duke pasur vonesë ose edhe me raste mosdalje të dhëmbëve të përhershëm. Prandaj është e këshillueshme që dhëmbët e qumshtit të hiqen vetëm në rastet kur janë tej mase të dëmtuar ose të shkatruar, ose të hiqen vetëm në rastet kur fillojnë të lëvizin dhe dhëmbi i përhershëm është duke dalë poshtë, në këto raste mund të hiqet. Në rastet e tjera është e këshillueshme të bëhet mbushja dhe të qëndrojë sa më gjatë në gojë derisa të vikohet dalja së dhëmbëve të përhershëm. Pra nuk duhet të jenë prindrit shumë të vullnetshëm për hiqje se do i dali tjetri, pasi vërtet tjetri mund dali, po tjetri nëse fëmia është 4 vjeç ose 5 vjeç ose 6 vjeç dhe tjetri ka për dalë mbas 3 vjetësh, 2 vjetësh, 1 viti ose ndoshta edhe 5 vjetësh, atëherë ky fëmijë si do haj. Po ka më të thjeshtë, si do arrijë të përtypi, nëse ti heq të mballën para kohe. E para. E dyta, do të ketë probleme që tham të deformimit të dhëmbëve ose të harkut të dhëmbëve në gojë. E treta, nëse janë grupi dhëmbëve të parë, do të kemi një problem psikologjik tek fëmia se do fillojë do i bien dhëmbët e parë, do flasim me th se nuk do arrit të shqiptoj gërmat, të cilat shqiptohen kur gjuha shkon tek prek dhëmbët, pjesën prerëse të dhëmbëve të parë. Edhe do filloj të tallë gjithë klasë ose gjithë shokët e vet dhe do bëhet objekt tallësh edhe do krijojë probleme psikologjike te fëmia. Prandaj duhet par pak me nga një këndvështrim më i gjerë puna e heqjes dhëmbëve, nuk është që thjesht hiqja se do i dalë tjetri. Do të më parasysh të gjitha problemet që mund dalin, prandaj duhet marr mendimin e dentistit dhe jo thjesht të bëhemi ne atë gjykatës që hiqja se do i dalë tjetri, nuk ka rëndësi. Pra jemi më të kujdesshëm. E megjithatë ka fëmijë që thonë më dhëmb. Normale, domethënë në momentin që dhëmbi se shprishur, mund dhëmbi se shformon një zgavër, dhëmb kur ha se futen ushqimet dhe bën presion mbi nervin, por dhimbja nuk është gjithmonë faktori që ndikon tek heqja e dhëmbit, nuk mund nisesh nga dhimbja. Nëse dhëmbi e pastron, heq nervin ose edhe pa hequr nervin, e mbush, e mjekon si dhëmb dhe i vazhdon të shërbejë për një periudhë kohe, derisa do të vi koha heqjes së atij dhëmbi, pasi do dalë tjetri ose do bjeri vetveti ju. Pra nuk është gjithmonë kriter dhimbja për heqjen e dhëmbit. Fatkeqësisht kjo ndodh edhe të rriturit. Me raste vin klinik më dhëmb, thotë kam gjithë natën pa gjumë, haq dhëmbin. Okej, unë ta heq, por vetëm se zvendësimi i bën një logjik të thjeshtë. Kjo funksionon tek ne me shqiptarët, meqense kemi atë sensin e tregtarit, mund të themon, prandaj detyrohemi edhe ne të vijemi në pozicionin e psikologut kur flasim. Nëse unë ty ta mjekoj një dhëmb do të kushtoj X lek. Po. Nëse unë do ta heq, okej, mund të kushtojmë pak se sa mjekimi. Por nesër pas nesër kur ti të vish për ta rivendosur këtë, do të ketë një kosto më të madhe. Do të ketë një kosto të mërësisht më të madhe që mund të jetë ndoshta edhe 10 fish i kostos mbushjes ose 30-40 fish i kostos heqjes. Se do bësh një ur porcelani, do vendosësh një protezë të lëvizshme, mund vendosësh një implant dhe gjitha këto janë gjëra të kushtueshme. Prandaj është shumë më e logjikshme dhe shumë më ekonomike ta mjekosh dhe të vazhdosh ta mbash në gojë, sesa ta heqësh dhe më pas të paguash shumë fishin për ta zvendosur atë dhëmb që heq. Po flas thjesht me atë logjikën e
e shqiptarit që nuk është shumë informuar mbi problemet e gojës. Ndoshta duam parë edhe këtë aspekt. Nuk po diskutojmë aspektin mjekësor dhe stomatologjik për vlerën e një dhëmbi, funksionin që ai ka, anën estetike, anën funksionale, fonacionin pra ndikimin në të folur, thjesht vetëm aspektin të kapim ekonomikun, meqense ky është më i përhapurit tani. Të kushton më pak ta mjekosh, ta trajtosh dhe ta mbash një dhëmb, sesa ta heqësh dhe më pas ta zvendçosh. Dhe ndalojmë tek dhëmbët e qumshit, të cilët shpeshherë tek fëmijët e vegjël shikojmë që janë të nxirr, kanë krijuar pikëza të zeza ose si të ngrënë, dhe prindërit shqetësohen dhe thonë më mirë t'i heqim sepse nuk janë bukur. Nxitojnë për t'i hequr në mënyrë që të dalin dhëmbët e bardhë, dhëmbët e rinj. Tham nxitimi në përgjithësi sjell probleme dhe asnjëherë nuk sjell zgjidhje. Ajo nxirja mund të jetë për dy arsye. Arsyeja e parë mund të jetë fillimi i prishjeve të cilat po të mjekohen dhe po të kapen fazën e parë, mbyllet pas edhe një problem, mund bëhet një mbushje bardhë dhe duken mirë e bukur. Shkaku i dytë mund të jetë thjesht një cip e cila quhet cipa nazmis, është një cip e cila kur dalin dhëmbët janë të veshur me një cip mbrojtëse. Me kalimin e kohës, kjo cip fillon të bjerit, të zhvishet nga sipërfaqja e dhëmbit, por ato copza që ngelen nga ushqimet e ndryshme të cilat kanë në brendi ngjyrosës, fillon të marrin një ngjyrë të zezë në kafe. Kjo nuk është problematike, mjafton një pastrim me ato furçet ose pastat profesionale të cilat gjenden në çdo dentist, dhe të mos bëhen prapë të bardhë dhe të duken të bukur. Kështu që prapë nuk duhet të shkuar drejt heqjes. Pra nuk duhet të gabojnë që shkojnë drejt heqjes. Dhe ndalojmë tek pacientët të cilët kanë probleme shëndetësore. Çfarë kujdes duhet të tregojmë para heqjes së një dhëmbi? Kujdesi këtu është i dyanshëm. E para duhet të jetë vetë pacienti i cili duhet të jetë i ndërgjegjshëm për problemin që ka. Kur them problem mund të jetë sëmundje me zemrën, mund të jetë një pacient që ka diabet, mund të jetë një pacient i cili vuan nga një sëmundje dhe është i detyruar të përdorë ilaçe për hollimin e gjakut. Dhe pacienti paraprakisht e pyet apo nuk e pyet mjeku, duhet ta varri në dieni për shqetësimin që ka, për problemin që ka, pra duhet të jetë vetë pacienti i ndërgjegjshëm. Për sa i përket mjekut, mjeku pyetja e parë është që bën pacientit vuan nga ndonjë sëmundje apo jo. Që të jetë informuar mbi llojin e sëmundjes që ka. Ka apo nuk ka lidhje kjo me dhëmbët, me gjakun, me stomatologjin. Duhet të jetë informuar. Pyetja e parë. Pyetja e dytë që i bëhet është ke apo nuk ke ilaçe, merr apo nuk merr ilaçe të cilat ti i përdor rregullisht. Kur prekim grupin e sëmundjeve, thash mund të themi sëmundjet e ndryshme të zemrës. Tek këta pacient me raste përdoren ilaçe për hollimin e gjakut. Dhe nëse ne gabojmë dhe bëjmë një heqje pa e pyetur, atëherë kemi për të pasur shumë probleme me hemorragjisë. Pika e parë. Pika e dytë, kemi pacientë diabetik. Tek pacientët diabetik, nëse niveli i sheqerit në gjak është mbi 200, po flas me terma që janë të kuptueshme, normali është 80 deri në 120. Nëse kjo është mbi 200, atëherë tek këta pacient kemi shumë vështirësi në mbylljen e plagës. Kemi dhimbje, kemi problemin e infektimit të plagës pas heqjes. Pasi niveli i lartë i sheqerit në gjak është burim ushqimi për mikrobet që janë në gojë. Dhe ne në momentin që bëjmë heqjen, krijojmë aty një vatër ku mikrobet nga goja futen në gjak, krijojnë infeksion dhe mund kemi edhe problem në gjithë trupin, jo vetëm më në gojë, pse se gjaku është diçka që qarkullon gjithë trupin. Më pas kemi pacientët të cilët kanë probleme po them termin pra popullor të reumatizmit, pra kanë probleme reumatizmale. Dhe tek këta pacient, duke qenë që kemi një nivel të lartë mikrobeve në gjak, në momentin që ne bëjmë heqjen e një dhëmballe, kemi një portë të hapur ku mikrobet Staphylococcus dhe Streptococcus mund të hyjnë në trup dhe mund të përkeqësojnë gjendjen duke çuar një sasi shumë të madhe mikrobesh tek kyçet, të cilët këta i kanë aktualisht të dëmtuara, ose nëse këta kanë probleme me kapakët e zemrës, atëherë çfarë bëjmë? Krijojmë një portë hyrëse që mikrobet nga goja të shkojnë dhe depozitohen te kapakët e zemrës duke e përkeqësuar më tepër gjendjen. Ajo çfarë duhet ndodhi tek këto pacientë është në momentin që jemi të informuar, nëse është një pacient që përdor ilaç për hollim gjaku, duke konsultuar gjithmonë me mjekun kardiolog, bëhet ndërprerja e këtij ilaçi brenda mundësisë 1-2 ditë ose 3 ditë përpara se të bëhet heqja, dhe riniset 1 ditë mbasi është bërë heqja, në mënyrë që të kemi vlera normale të mpiksjes gjakut. Nëse është një pacient diabetik, përpiqemi që me anë të ilaçeve nga goja ose të insulinës, nëse përdor insulinë, të stabilizojmë nivelin e sheqerit në gjak dhe më pas mund bëhen heqjet. Gjithmonë duke u përpjekur që të bëjmë në kohë paradite që të kemi mundësinë që nëse ndodhin komplikacione, të kemi mundësinë e ndërhyrjes ose të kemi mundësinë e vajtjes në urgjencë ose në spital, pasi ka raste të cilat mjeku stomatolog nuk mund të zgjidhë ose nuk mund të japë zgjidhje në kushte ambulatore klinike. Në rastet kur kemi pacientë të cilët vuajnë kanë sëmundje reumatizmale, edhe tek këta pacientë jemi detyruar që një gjysmëore përpara se të bëjmë ndërhyrje në gojë, heqje në gojë. Dhe ndoshta një periudhë 2 orësh mbas se të kemi mbaruar këtë, kemi doza antibiotiku të larta të cilat jepen. Pra merret antibiotik para ndërhyrjes
dhe pas ndërhyrjes, pra para heqjes dhe pas heqjes. Në këtë mënyrë e kemi të mbrojtur, kemi një nivel të lartë antibiotiku dhe ato mikrobe të cilët do të depërtojnë në gjak nuk do të mund të shkaktojnë probleme as për zemrën dhe as për kyçet ose për kyçet e ndryshme të trupit, pasi do të eliminohen nga antibiotiku i përdorur. Pra duke qenë pacienti i kujdesshëm që të paralajmërojë mjekun dhe duke qenë mjeku i vëmendshëm që të pyesë pacientin për sëmundjen apo për ilaçin, kemi mundësinë që të stabilizojmë ose më saktë të minimalizojmë problemet e mundshme. Vlen të përmendet edhe rastet ose mund të flasim për rastet e pacientëve të cilët vojnë nga tensioni. Mund kemi hipertensionin, mund kemi hipotension, pra tensioni i lartë ose tensioni i ulët. Nuk duhet të harruar që anestetiku që përdoret tek dentisti ka nivel ose më saktë ka në brendi adrenalinën, e cila është një lëndë që i ngushton damarët e gjakut. Në momentin që damarët ngushtohen, dashje pa dashje kemi një rritje të tensionit. Kështu që tek një pacient i cili ka tension të lartë, mund të shkaktojmë një rritje akoma më të lartë të tensionit. Kemi pacientë tjerë të cilët kanë aritmi. Aritmi është rrajet e zemrës nuk janë normale, janë të destabilizuar tek ta pacient. Dhe duke përdorur prap anestetik që ka në brendi adrenalinën, mund të shkaktojmë rritje të rrajeve të zemrës, pra mund të krijojmë prap probleme tek ta pacient. Tjetër rast, po flasim për pacientët kur thamë me diabet. Nëse ne nuk jemi të paralajmëruar, ky pacient mund të ketë probleme dhe mund të ketë një rënje të menjëhershme të tensionit, nëse është me diabet mund të ketë rënje të nivelit të sheqerit në gjak, pra mund të bjerit fiket, mbulohet nga djersë të ftohta, dhe nëse mjeku nuk është i informuar për problemin që ka pacienti, nuk di se si të veprojë, zgjidhet shumë e thjeshtë, pra aty mjafton një diçka e ëmbël që i futet në gojë pacientit dhe e stabilizon e kthen normal gjendjen e tij. Prandaj është shumë e rëndësishme informimi i mjekut edhe veprimi në bazë të problemet që ai pacient ka, pa u nxituar për heqjen. Prandaj heqja nuk duhet parë si diçka e thjeshtë. Pra thjesht po shkoj, po bëj heqjen dhe po ik 5 minuta ose 10 minuta punë. Nuk është kaq e thjeshtë. Është një ndërhyrje që duhet marrë me seriozitet dhe me rëndësi nga dy palët, si nga pacientët ashtu edhe nga mjeku. Si duhet të veprojmë pas heqjes së dhëmbit? Cilat janë këshillat dhe sa të kujdesshëm duhet jemi pas heqjes së dhëmbit? Këshillat janë disa këshilla të thjeshta, të cilat po të zbatohen, minimalizojnë problemet e mundshme. E para, në të kundërtën e asaj që besohet, që mbas heqjes është mirë që të bësh shplarje të gojës me kamomil ose me ujë me krip, që bën disa raste bën me shëllirën e djathit, në raste të caktuara marrin aspirinë dhe e vënë në vendin e heqjes, pra në të kundërtën e gjitha këtyre, mbas heqjes nuk bëhet as edhe një lloj shplarje e gojës. Nuk ka nevojë të bëhet shplarje e gojës. Mjeku në momentin që bën heqjen vendos një tampon ose një garzë sterile, e vendos tek vendi i plagës dhe i thot pacientit të shtrëngohej fort për 15 deri 20 minuta. Kjo duke bërë një ngjeshje të asaj zone, minimalizon hemorragjin. Pra, duhet shtrënguar fort tamponi që vendoset për një periudhë 15 deri 20 minuta. Më pas, mbas heqjes tamponit, meqense tek vendi ku është bërë heqja, gjaku fillon të mpikset, koagulohet, të ngri, pra krijon një cip mpiksje. Kjo është një barrierë e cila pengon rrjedhjen e mëtejshme të gjakut. Nëse do të fillojmë të bëjmë gargara, e prishim këtë gjak të mpiksur dhe shtohen problemet e rrjedhjes gjakut. Nëse do të fillojmë ta luajmë me gjuhë, pra të çojmë gjuhën vazhdimisht tek ajo zona ku është bërë heqja, për të parë ka gjë, s'ka gjë, çfarë po ndodh aty, çfarë do të ndodhi, prap largojmë gjakun e mpiksur dhe fillon nga fillimi prap rrjedhja e gjakut. Nëse do të vendosim aspirinë ose gjëra të tjera, prap përkeqësojmë gjendjen. Kështu që mjafton vetëm vendosja e tamponit, mbajtja për 20 minuta dhe më pas pa bërë asnjë shplarje, pa bërë asnjë gargar dhe duke mos çuar gjuhën tek vendi, mund të kemi një plagë e cila fillon të mbyllet normalisht. Tjetër gjë e cila mund të jetë problematike është ajo bështytja që bëhet shpesh. Sa më tepër që bështym nuk ka për ndaluar gjaku, do shtohet më tepër. Pasi krijojmë presion negativ në gojë duke bështyr, dhe aty fillon akoma më shumë gjak nga normalja. Pra shplarja e gojës dhe bështytja nuk ndikojnë në ndalimin e gjakut. Tjetër gjë që është problematike është pirja e duhanit. Fatkeqësisht është e përhapur. Pasi në Shqipëri bëhet fjalë për 900.000 duhan pirës. Po të mendohet që jemi rreth 3 milion, po të heqim këto fëmijët edhe shumë moshuarit, është një sasi shumë është e lartë numri i duhan pirësve. Duhani ka dy efekte negative. E para, duke bërë thithjen e duhanit të cigares, krijojmë presion negativ në gojë. Dhe kemi rrezikun qoftë hemorragjisë, qoftë të rrjedhjes së mëtejshme të, domethënë hemorragji, rrjedhje e gjakut dhe infeksion i plagës. Prandaj këshillohet që të paktën ditën që bëhet heqja dhe do të ishte këshillueshme për 2 ditët e para mbas heqjes mos të konsumohet, mos pihet duhan. Dhe e dyta është alkooli. Pra duhani dhe pija alkoolike këshillohen që të mos konsumohen 2 ditët e para. Në fakt gabojnë, shprehën me raki. Prap ka efekt negativ, nuk është desinfektant pasi ngordh rakia. Okej, vërtet vepron duke ngordhur, duke shkatëruar qelizat e gjalla në gojë. Prandaj e mira është që alkool, pija alkoolike më saktë jo, dhe duhan jo. Shplarjen e gojës në mënyrë absolute. Jo, nuk ka nevojë. Nëse do të përdoret ilaç për dhimbje,
është e këshillueshme të mos jetë aspirin. Pasi aspirina ka efektin që hollon gjakun dhe shton hemorragjin. Mund përdoret paracetamoli ose ilaçet të këtij grupi, që nuk kanë efekte anësore mbi hollimin e gjakut. Është normale që për 2 ditë të para të kemi një rrjedhje shumë të lehtë, hemorragji shumë e lehtë, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Është normale që mund të jetë mbështyma me ngjyrë shumë të lehtë roz, është nga plaga deri në momentin që ajo do të mbyllet. Me raste mund të panikohen njerëzit ose trembin në momentin që çojnë gjuhën, që nuk duhet ta çojnë, dhe ndjejnë diçka të fortë, nuk ka ngelur gjë, është thjesht vetëm kocka rreth e qark që mban dhambin ose kocka në mesin e rrënjve dhe kjo është një gjendje normale. Tjetër gjë është të evitohet shfryrja e hundëve me forcë, pasi edhe kjo mund krijojë probleme. Nëse kemi heqje që janë sipër hafër zonës sinusit, mund shkaktojë edhe hapjen e sinusit, ose mund krijojë prapë problem me hemorragjin. Ngrënia duhet shtyr për 2 orë mbas heqjes dhe mundësisht për ditët e para mos përdoret në ngrënie dhe në përtypje, krau kur bër heqja, të lehtësohet ai krah. Tjetër gjë është e këshillueshme që të mos përdoren ushqim me shumë të nxehta dhe shumë të ftohta, pasi këto duke bërë ngushtim dhe zgjerim të enëve të gjakut, janë një faktor që ndikojnë në hemorragji, pra në shtimin e hemorragjisë. E fundit fare do të ishte nëse vazhdojnë të ketë shqetësime që mund të them nëse del gjaku copa nga goja, si puna e asaj, unë e mëlqis, i them copa të mpiksura gjaku, atëherë po që do të flasim me mjekun dhe të këshillohemi me mjekun, pasi kjo po që mund të jetë diçka problematike. Nëse zbatohen këto, nuk ka asnjë shqetësim dhe asnjë problem. Dhe pyetja e fundit, cili është momenti më i dur për të bërë heqjen e një dhëmbe? Si orar? Moment apo si kohë? Shumica e pacientëve tremben nga heqjet që bëhen në darkë. Edhe shumica e mjekëve parapëlqejnë që këtë ta bëjnë në orët e para të mëngjesit. Do të thosha që nuk ka një kohë të caktuar kur mund bëhet një heqje. Heqja mund bëhet në mëngjes, mund bëhet në drekë, mund bëhet në darkë. Parapëlqejet heqja ose bërja e heqjeve në oraret e para të mëngjesit, gjithmonë duke menduar se nëse do të kemi një rast urgjence, ose nëse do të kemi një problem me hemorragjin ose me shqetësime të tjera tek pacienti, të paktën të kemi mundësinë e veprimit, pra duke qenë që klinika duhet të hapur, mjeku duhet në punë, të kemi mundësinë e veprimit ose të kemi mundësinë e adresimit të këtij pacienti pranë urgjencës ose spitalit ku mund të marrë ndihmë të mëtejshme nëse ka probleme. Por nëse është një pacient i shëndetshëm dhe nëse nuk ka probleme të tjera shëndetësore, heqja, ndërhyrja, gjitha gjërat mund të bëhen në çfarëdo lloj ore ose kohë të ditës. Tham, nëse ka probleme, nëse është pacient që mund të jetë problem me zemrën, me diabetin, do të ishte më e këshillueshme që të bëjë në orët e para të ditës. Atëherë, doktor Rasimi, ju falenderoj dhe shpresoj që me këshillat e vlefshme që ju sapo dhat, ju kemi ardhur në ndihmë të gjithë teleshikuesve të emisionit Faqja e Parë. Ju falenderoj dhe tani Shëndeti nuk vjen tek ju. Ju duhet të shkoni te shëndeti. Klinika Dentare Vrioni ofron cilësi, metodat më të fundit mjekësore dhe sjell për herë të parë në Shqipëri metodat hollywoodiane të stomatologjisë estetike. Hipnoza mjekësore dhe teknikën e sedacionit, shërbimi specializuar për fëmijët, implantologji, kirurgjia orale, ortodonci, trajtimi sëmundjeve të mishrave të dhëmbëve. Klinika Dentare Vrioni.